Kjo nuk është thjesht në një problem estetik. Normalisht që mund të jetë një problem shëndetësor, mund të shkaktojë dhimbje, mund të shkaktojë top më këtu në rrezik të këmbës. Edhe ky top i bëhet herë i madh, herë i vogël, por ka njëherë mund të dhëmbi, se mund të hyjnë struktura. Ka dhimbje? Natyrisht, po të hyjnë struktura që në qoftë se është thjesht dhjam, dhe është dhjam me pakic, nuk ka dhimbje. Më shqetëson e fus brenda. Në qoftë se aty hyn zorra dhe zorra bllokohet, ka dhe njerëz që u del zorra dhe fusin zorrën. Por në qoftë se në rast të bllokimi fillon dhimbje dhe atëherë është urgjencë kirurgjikale. Në këtë rast dhimbjet janë të mëshme. Është urgjencë tamam. Duke patur pak parasysh kohën që nga gushti kur kryeministri e ka dhënë se po marrin një pacient, po në këtë rast pacienti është kryeministri. Po ku është kryeministri si pacient? Urdhro? Ku e gjetëm kryeministrin tëm? Po kryeministri, sepse kryeministri sot e ka kryer. Është një dobësi që mund të kapi të kryeministrat. Nuk mund të kapi të gjithë. Jo, kjo është e rëndësishme për të thënë që në spitalin ton, në spitalet tona, në qendrën spitalore universitare, mund të jetë kushdo. Sot e morëm iniciativën nga kryeministri, po mund të ishte një pacient kushdo, dhe le të shërbejë kjo bisedë dhe si ndërgjegjësim, por duke ju referuar pak, pra, se ka nga ata të cilët shqetësohen për shëndetin e kryeministrit, sepse është numri 3 i shtetit. Të gjithë se kryeministri nëse del nga spitali si kokra e mollës. Pra ne dalë thoni ju si kokra e mollës. Po sepse nuk është operuar me pacient që të pritet. Po si? Është operuar me mënyrë endoskopike. Më thënë hapen tre vrimat vogla në bark, po. Futen të sondat, pasqyrat dhe ato veglat që punon kirurgu. Ajo vrima që është hapur mbyllet, më thënë bëhet një loj plastike e letë aty, futet përmbajtja brënda në bark, bëhet një loj plastike dhe qepen këto dhe nuk. As nuk duken më pas? Janë minimale. Ashtë i mendonë që kryeministit dhe shqetsohet nga tre vrimat vogla kaqë. Po, njeri është si gjithë të tjerët, njerëzit po në atë zonë është nuk do duken. Nuk do duken. Nuk do duken. Jo, nuk është nuk bën vrimat atë zonë. Sa persona duhen në rastin të karasisë për shkak të zonës mbuluar në përditshmëri, kështu që. Është një zonë mbuluar në përditshmëri, po mirë, njeriu ka dhe marrëdhënie të tij sigurisht personale, interpersonale, kjo s'do të thotë asnjë gjë, është kujdes për vetë. Janë tre vrima në murin e barkut që disa ditë do dhëmbin. Po që... Doktoresha, për të të pyetur pak, çfarë ndodh në rastin, ndryshon një operacion kur ti ke një figurë qeveritare dhe kur ti ke një pacient të thjesht? Pa nga lloji kirurgut. Në çfarë aspekti? Në aspektin që dikush ka emocion. Ju jeni drejt për drejt, tani flisni drejt për të qenurit. Unë se kam problem për shkak. Ju nuk e keni problem. Jo, unë më shumë emocion kam pas kur kam operuar njërin të familjes time, se sa unë mendoj se këta të gjithë pacientët i kanë gjumë, kështu që një thojesh. Nuk. Jo, ma kupto ku e kam. E kanë dhënë për sallën e operacionit. Ndryshon ndoshta në vështirësi, ka më shumë staf ndihmues, ka gatishmëri më të madhe, ka siguri rreth rrotull. Po normal. Ka. Po të jetë kryeministë tash i ke gjithë aty në këmbë. E kuptoj. Rjeshtore. E qartë. Pra ju e shihni domethënë si një ka një lloj përgjegjësie më të madhe. Natyrisht. Në rastin e kësaj. Më thënë, a i kirurg që e bën këtë loj operacioni, ka përgjegjësi shumë më të madhe sa një. Ke figurën e madhe me një një të shtetit, naturisht që ke dhe emocione më shumë, ke dhe se vërtet që dora është e sprovuar kirurgut që ka bërë dhe i ka këtë operacioni si buke djathë, për prapë se prapë, operacioni është fije floku, mund të më gaboj dora një, a që më shumë kërë janë këto endoskopike që nuk shikon asgjë me sy, shikon gjithë shka vetëm me instrumenta. Me instrumenta. Të ndryshe kur është i hapur, reke atë pam, që bret, maroj puna. Është pundore. Nësa kur është me instrumenta, është një loj pundore më e vështirë se nuk do punoj dora jote, për do punoj instrumentin për mjetë dorës tëmë. Ju thoni që për 24 orë njëri u rikuperohet. Pastaj duhet të apizë dhe pak kletonin që ndodhë më pas. Po, ju thoni, mbas një operacioni, mbas 24 orë, kryeministri do jetë si kokra e mollës. Do ketë probleme në lëvizje, në ecjen, apo gjdoj gjë do shkoj si gjduhet, pra dhimbje post operacionit? Si kokra e mollës janë të gjithë pas operacionit, që a do loj që të bësh. Mirë, mirë, sigurisht. Tani ne kemi parë që ndë njëri dhe i kam mbetur... Janë të tjera probleme, flasim për të përgjithshme. Po, përgjithshme. Flasim, ka kaj shumë loje sa që nuk mund t'i përgjithsosh të gjitha, nuk mund t'i bësh recetë. Sepse ndryshe është operosh nga një apendicit i plasur dhe ndryshe nga një apendicit filestar, sa po filon. Dhimbja është gjithmonë prezente, por sa më e madhe tjetë prerja, aq më e madhe është dhimbja. Për prerje të vogla, varet nga vendi ku është bërë prerja.